Κουτομόρ. Ce shtopike zez me ju. Ka zyrë shokutomor. Pas më pre talli për zyrë me motër. Shko more se akoma nuk është zbardhur.
Haydi Ozalio, haydi. Ma be kabut keçen zalio se te erda qim sabah. Me shëndet si mija. Vet, djali, mir. Mir, faleminderit, mir, po ti si je. Nga ura vjen kështu. Jot keçen zalio. Kam dy dit që kam ikur nga ura. Po pse si shkojnë punta ndaj? Mir, mir. Por unë mora leje. Kam një alë që s'po më mban vend jo shoku të morë. Më jep 50 kile misër. O më jep, o më vra. Të të them aman është pak. Po mos më lutë kështu. Hajde yrë të pish një kafe. Pi një frotë, më thuaj. Kanë dy ditë që fëmija s'më kanë vënë një kafshat në gojë. Më jep 50 kile misër, se zalon më kej se sot se ke parë kura shoku të morë. Shko në depo të krakipi. Dhe pastaj të kura, zëllo. Ti e dina duhet shpet. Ta ta qa borç. Sa ta qa e bupë në shpire të kura e ban frumë në zalua. Jërë në lëntëri, ne fshat arsia keqe kemi shokë të morë. Një ta kem që ishin mirë, ata mirë janë prapë. Beu bejqe dhe bejnë beti. Do t'a gjejnë dhe ata të vetën, Orzalo. Do t'a gjejnë, do t'a gjejnë. Po kur? Do t'a gjejnë, do t'a gjejnë, mos u bimë rak. Po shko, more, tani se na bëri gomari o borin me bajga. Po plesh, moj motër, plesh. Po si, po si. Mirë, moj, mirë. Që mundove? As gjemë, rëbir. Pije, pije se të përmirë. Faleminderit. Ska gjemë, rëbir, ska që. Nuk të lenë rehat, më rëbir. Qështë kjo avas? Kanë halë, moj kalije, zvin nga e mira. Hale, hale, po, sytë nuk i kanë në balë, ti ke hale për vete. Unë gritë goni? Ja, tani do të zgjaj. Ti bëj pak të rana? Jo, jo, faleminderit, ja po bëj vete, të nxere në zjarë kam. Po, sa herët kam thënë, mole birë, po të kesh në një gjë, në thuaj neve. Dy gra jemi, nuk në rëndon as gjë. Mirë, mirë. Faleminderit nën kalije të lumshin duart. Të bëf të mirë të ke qenë në. Mirë më njës. Mirë më njës të bi. Mirë më njës i fatë. Goni. O, Goni. Ciao, ciao, Ezio.
gazetin başkimi. Merni gazetine sokma. Merni gazetin başkimi. Dat we maar een derde kant hier in de oren. Zoti Ali, de gjona po të e shqar da ullja e veshve. Do të më marrë gjerë kantjerën e urës tashë. Pa mërë rust, që po preda këtë? Ja, që të më qojë, zoti Ali, gjerë në kantjerën e urës. Si thua, komandant, më qojë? Morë të të qojë sa tëmë si ti pëlqas. E pra, atë të themë dhe unë. Miru pafshim, Rus. Miru pafshim, komandant. Apo qka ca koltu këtë botë ky? Po të tashëre nuk të marë. Po me sorë tash këti, diko gjenë e karotët të pëjë. A pse me karotët, zoti Ali, me mirë me makinën tënde. Si thua, do të më marësh apo jo? Po po që nga i qëtit që më tjërë. Interesant. E mëre komisht me lesh, do të më shpjesh në kantjeri ure se do të më sjedhësh përsëri. Dryshe nuk të ndaje mune. Po kam një punë me urgjensore, mërë vesh tja nuk mërë vesh. Do të më marrësh e zben! Bizele. Bizele shoku tomar. Falni, mos erdhi gjë shoku të morë? Po, erdhe. A ka mundësi ju lutem t'i thoni se e kërkon rezbat vraha? A dhe nga dreka zëtë rezbat, si gjë këtë tjertë. Pashtu e kam një punë. Shoku të morë, rezbat vraha kërkon dhe këtë me ju. Po, po, i thash, po, ashtu kam një punë, më thotë. Mirë, mirë, si urdhërën. Besim, që e lartë të këshokë të marë? Ju faleminderit. Hyrë. Ha? Po... Kisha dy fjallë vetëm e ju shokë të marë. Në qofë se ka mundësi. Sasi. Po, si t'ju themë, ashtu kotë shokë të marë. Doja t'ju jepja diçka që e gjeta fare rastësisht në albumet tona. Është një kujtim i juaj.
E mbani mend shoku Tomor? Atëre, më 1938, kur erdhët në ferë? E kisha larë që kuri këtë fotografi, po nuk më kishte rënë rasti tua jepja. Sona ka gjetur njata, atë keqe. Aman, zot jo rezbat. Ne i ka kapshuar gjarë pri këtë nusën dhe përna mbaron. Që mërkulli që janë ka. Në ndimoni orë të keqen. Mos keni në Ngjilper, a në qytet mos e qojma. Këtu nuk kemi ilaqe për këtë punë. Në bërni në i derman. Në shpëtoni ka kyra. O, Lili, Lili, merë kaloshinën të qosh një të cëmur në qytet. Dhe më që mundëm atëre që ta shpëtonim, po të skethëm. E shkreta. Tjetër, zoti Rezbat. Ç'kishit ju që kërkonit një takim me do e mos me mua? Po, si t'ua them, shoku Tomor, shtëpia jon i ka dashur dhe i ka ndihmuar njërzit. Kërkojmë të na ndihmoni që pushtet i ri tjeti drejt me ne. Pse, pas ka bërë në një gjithë pa drejt pushtet i ri me ju? Na kanë shtetzuar qiflikun dhe fermën e lopve. Po ne nuk jemi si Vriona, si dhe si Bekir Bej Vlashuku që u bë bashkëpunëtor i Gjermanit. Pasaj, njërzit e luftës, ne i kemi ndihmuar. Shtëpin, Latif Borës, ne ja për. Se dhe i për këtë Shqipëri luftoj, prandaj dhe Gjermani ja do gjithë dyja. Pasaj, edhe juve, kemi vendosur t'ju ndihmojmë që të bëni një shtëpi si që duhet a kemi. Kush juve, zoti Rezbat? Po ne, bashkë me tregtarët e qytetit. Filantropët. Si mund t'ju them, më në fund edhe ju keni nevoj të jetoni si njëri me jetimin që keni. More, kush u ka shtrir dorën ju, që pas keni vendosur në ndihmoni? Ne keq kemi qenë edhe më parë, pse rët atërë të toshit na shtëpije, na pasuri? Përse e bëni tani këtë gjë? Kur që n'ki bërë ka që bujarë, gjanëm?
Po ne shoku të morë, menduam... Dëgjo këtu, dëgjo. Ti më thua, mi e fermën e lopëve dhe qifligun, dhe ne ti japim një shtëpitë. Qkujton, se bëjmë tregëti këtu, për që njeri më ditë këni mua. Qifligun dhe fermën i mori populli, e jo të morë gjika. Shkoni dhe ja kërkori i popullit, po të ajapë merini. Po ju e dini që populli ju të regon grushtin. Ajde, qërou këtej me gjitha të shtëpin të ndë. Shoku të morë, po... Qërou të thash, edhe mos guxo të vish më tek unë për gjërat këtila. E qartë. Pardon. Po unë dërshmërisht për të mire kisha. Si dole? Qysh? Nuk të dha asë në shpresën? Më nëzori jashtë si qenë. Nuk të shpresën dhe. Gjithë qka është erkot. Ne po në merë lumi. Një shprejë me që rëthot, arruaju nga zëngjini i ri. Kurse unë do të thosha, arruaju nga në mpunësi. Ose nga zërin, kam dhja gazë e gjenë belanzët, vete për dhe jam qeni. Shkova, hajë miru pafshim. Miru pafshim. Ajo, për ty, dido! A, prezdojnë para, hërës! Frenere keqe, avokat. Qeveria Tiranës nuk pranoj të zbarkojnë ushtarët englez në portet tona. Nuk tim si tiruemi fortunës drejqit amë. Mirë, më mirë, po qeveria engleze qëfar thot? Apo i bën peqe qeveris Tiranës? Të shojim, të shojim. Nuk janë taj të thjeshtë a këto punë, zot jam di. Unë po dalë. Tani gjithë shka që bëjmë ne bimë, super keqe. Do me thënë kërë sekretari ynë nuk merë pykë fare. Merë një loj pyke, po kur t'i vikoa? Shoku Astrid! Oh! Vise na erdhë. Po si e morë kryetari pushtetit? Mirë, si dukesh, shumë mirë. Si po të shkojmë punë? Po mirë. Ha? Tani si kur po mdelë za frika. Ti e frikë? Dëgjo, mos ma thuaj më këtë fjalë se flasim ndryshe pastaj. Ha? Po, për ndera, Shoku Astrid, nuk paska që në letë. Paska patur 1000 yçkla kjo punë. Po pse si ke kujtuar ti se do t'ishte fush me lule? Për asnjëri nga ne nuk është e letë, po do t'i bëjmë gjitha më. Shokun të morë, këtu e kemi? Bashko ju prisnim, po ashtu i doli një punë, tani ju pret në zlyrë. Po mirë shkojmë atër. E pim një kafe njërë? Ta pim, thua? Po mirë, nuk e ke keqë. Dyqanet i pas keni bërsh? E fshejnë malin tregtarët, që të rritin shmime dhe tregut zi. Po ligi rekuizimeve që bënë? A e vënd zbatim ju e këtë ligjë? Vendosë monopole shtetit për grumbullim në dhe shqitirë në dritit. Kemi nxjerë disa urdresa, po vështire kemi. Po mirë më shoku Skënder, po duhet të repsi më e madhe për zbatimin e gjitha urdhëresave që nxjerr pushteti. Kjo është me rëndësi të madhe. Atëherë nuk do të jetë kaq e vështirë sa thua ti.
Nese, do të bisedojmë për gjitha këto. Atë kafen e nga e kemi. Ja, jo, atje. Që bëmë shumë, mare, papa? Që bëmë shumë, mare, papa? Po, shërptorët, ku janë? Po, ikëm më shpetës, ja. Demonstrojnë. Mirë, shkonë në shtëpile, kjecë. Po, le më rapë për kohë të në. E kështu duan, ta. Të ropëto është në ngorës në punë. Po, ti nuk e zënë kur punë me dorë? Po, ja, zura tani. Në pleqeri. Shokullatim. Mirë, Mali. Po, mirë, ja, shu, ekstra, ekstra fare. Vemi, im në një. Kërdo. Kë gjënë zingun i mathi, dreqë. E po, më parës para e ikja vetë të të ruarë, shokullat gjithë. Po ta një mësove, ha? E po të e mos nga helme që të morën që i flikun dhe i ratet. E jo, zët, shokullat gjithë, të atëm. Mirë, mirë. Po a i të lavë, te. Hajde, gëzuar. Gëzuar, gëzuar e të parë që i morë shokullat gjithë. Të kegjën. Popull shqiptarin i dhe ju me dhe. Hajde, pilo e me tajën, e, ne? Hajde një murim. Hajde një mur ka urë dhe derit, hajde një. Shefit, o shefit, o bjene ca meze të mori treki të mori, që ke këta zorë shëjtani? Ha, ma jo. A, mor lafshok, si u shkon trektia? Ku ka trektia, shakolat? Trekti i thens, sa për në bajtër frymin gjallë? Si të regoni këmbës, si gjarë për ju dera. Po bëni shëqyrë që su përzvjet me Gjermani, se për ndërja me këtë kohë bure, do të kisha shkuar në plumë të gjithve. Hajde, gëzuar. Gëzuar e të parë që më zëtë, një shok u lepti, do me thejnë. Ma në morali, mbushe dhe një gotë. A në morali, pini ma në nakës. Shqipërisë! Ura! Ura! Ura!
Komandant i përgjithshëm, General Kolonel Enver Hoxha! Shqipëria kërkon të drejtën e vet në konferencën e San Francisco! Kemi demonstrim që kështë. E shaj, Vërtet kemi edhe dy gazetarë anglezë. Vetëm sot demonstroni? Jo, kote punë një dalim do të shtë ditë. Shumë dhe. Kujdesi, dashur të morë. Punët janë tepër delikate. Anglo-amerikanët përgatisin kurthe. Armiqtë e brëndshëm po organizojnë që ta përmbysin pushtetin popullor. Disave u marrin anën dhe me të mirë. Bore, si shkon ai Latif Bora? Latifi? E pashtë tek po vijë, prandaj po të pyes. A nuk po ja fërkojnë kratë pak si shumë borgjezët e ti? Si të them. Bët kaq mirë që erdhët. Kisha shumë nevoj të bisedoni për disa gjëra. Edhe mua kështu më duket. Dëgjo. Komiteti qendror më nisi me porosi që t'ju kritikoj për disa lëshime që keni bërë. Raporti që keni dërguar kote fundit në bënd të mendojmë për gjera serioze. Si ishte ajo puna e tatimeve për fitimet e jashtëzakonshme të luftës? Po, komisioni tatimeve, si e shqyrtoj këtë punë, ishte i mendimit se udhëzimi qeverisë për këtë çështje nuk i prekte tregtarët e qytetit tonë. Ashtu? Udhëzimi ishte për tregtarë të mëdhenj si ata të Durrësit, të Tiranës. Kështu je i bindur edhe ti? Të them të drejtën, ne caktuam Latif Borën, kryetar të komisionit, dhe e pjetë mendjen. Po si ishte mundur të pajtohesh ti me një vendim të tillë që nuk taton asnjë nga tregtarët e qytetit? Jo, shoku Tomor. Ky është oportunizëm e rrezikje të mëdha. Edhe ju bët gabim që caktuat Latif Borën kryetar. Menduam se një mirë këto punë, prandaj. Po unua pa ta thënë se ati po ja merrnin krahët tregtarët, qysh atëre kur i dha ndihmë për t'i ndërtuar shtëpinë? Edhe nuk po heq dorë nga gabimet e vjetra ai.
Kujton se lufta u bë që t'ikin ca beler dhe t'vin ca beler të rinj. Edhe mua borqes dhe t'ma ofrua një shtëpi. Të mos isha në këtë vend që jam, për ndër do t'a kisha vrarë qenin. E pra, ata i bëjnë e sapet shumë mirë. Kërkojnë t'u komprometojnë sepse vetëm kështu mund të mbajnë gjallë. E shfarë, me qëndrimet të tila do t'a forcojnë pushtetin popullorne? Jo. Në asë një mënyrë jo. Dëgjotë më. Në mënyrë të prerë vendim një komisionit të më pashëm të nxjerrë ti papërshëm. Të ngrihet një komision i ri dhe tatimet të vijnë sipas predispozitave që janë caktuar. Për këtë, u morën vesh. Tani le të kalojmë një çështje tjetër. Në kërkesat e fshatarëve për tokë, Komiteti Qendror kërkon t'i hartojë një raport të hollësishëm për fillimin e reformës agrare. I kemi punët e shpeta të mbarë dhe nuk na pret kohë. Si pas porosis që na pa të dhënë, unë i kam nxjerrë disa shënime. Ajo puna e Bunat Saliut, si rezultoi? Ne u dërguam raportin. Dakord, po ndonjë gjë plus. Ka dalë nga dimri me i grusht kriminelësh. Tani kërkon të mbledhë dhe të organizoj bandën. Kemi rënë në gjurmë të ti. Sond Lili, na shtrokonak. Kush je ti, more? Ket fala nga Bunat Saliu. Ka njeri brenda. Zotë përëni. Ju qenë ki vërtet. Sa po ndjeva që më lidhën qëndë, me njerë mëndet e ti më vajti. Misiri i bën këto punë, thash, as kusht tjetër. Ku është Bunaci? Mërë po ka njerin këtë shpik të më thuaj. Jo, veç se të mitë janë. Mos e bërë gjë me komunistët dhe? Me komunistët nuk bëhet sot Lili o Bunaci. Po, urdhroni, hajdeni. Kësëm, edhe ti Ramazan. Jarkoni shtëpinë dhe miza më së lëvizë. Ju të tjertë, futu një brënda. E më mërë e sotë Lili, më dinje të vdekur, he? Mos e dhe më të zotëj. Po, u bën ko që nuk të kam para, Bunas. Po, paska yur data. Se dridhesh? Dhe ti u dridhe. Por dhe frikësht.
Nuk ta bën të gjatë këta, jo. A s'ke frikë nga komunistët, ti bësh konak Buna Saliut? O Buna Saliu. O Gjani sot Lilit. Më të mirë me përtërs këto fjalë. Se diu se çfarë them. E po në të sëmbët qoftë. Nuk kam frikë. Hajde, hajde. Hiq na udhë shtro konak. Ja të kam gjetur Buna Saliu. Këta shëndet të pare pi për ty. Të paqi me jetë me ymër. Dhe u bëftë si na e do zemra. Solin e kemik për kokë. Në një laf që i shpëton, mos ja vëre. Ja pra, shëndet i parë me fund. Hajde gëzuar. Hajde gëzuar. Tani i ty ti si i thonë. Dëri dasëm dule shyti hengri vete në eshta pyti. E ka për shokët e tu. I paci për jetë. Tiroj fëmijit e qka në shtëpi dhe u hapshin e përdozë. Hajde gëzuar. Ha më të lumët. Tani i gjete fjalet. Me shta dini të gjithë se një këtu. Buna Saliu nuk kanë për të kapur të devur. Se Buna Saliu nuk dehet kur. Në do këndise me këtë fjalë. Në shtëpinë e Sol Lilit nuk e gjenë gjë Buna Saliu, sa ti tjeta. Pijeni pra me fund. Për këtë djalin. Ushtari Buna Saliu në luftë kundër të kujvet. Apo të tremesh, mora bisbiqë. Jo, se Buna Saliu nuk ka një mi i kraj që të ruhej nga komunistët. E farën tuaj, po e kërcënojnë, e po e shdukin fare. Atere do t'i bini kokës me krushta. Po kam baruar me të leja. Në doni ndere, ka të ndi lëvisni, lëvisni! Ne të bemi shumë. E do të tregojmë vendin komunistëve. Lëkuar për da uve të t'i bejmë. Ta dini. A mërë e t'i djallë, a e gati të vishme mua? Merë, merë, është i mbiraj, dhe nuk më tërpran. Do t'vi, se kam një gjak për t'marë, ta ti më vlaj. Osë më kujto asilit vërtirë. Bronta, me fund. Nesë nësa bashko në komandën e divizionit të lejmero për mua. Sve që kisha më bërëm Buna Saliun me 7 vetë. Erdhen me forësë, thuj. Më morën edhe një djallë. Po si ta bëj këte, more Bunas? Nuk fshijet minar janë thesë. Ne të kemi martë të birë. Më mirë shkoja, thuj, u vetë. Po të thënë nga janë bajten, andej nga pyët e gjina rukës, thuj. E të mira. Për djallin më s'kime rakë. E të mira. Si t'ja bëj me Sulo Zenelin? Pse? Më tha se më pretë në shtëpi. U vonuam shumë. Dhe jo, ham me shtë ndodhe të kun. A jo. S'ke ku e gjenë Sulën këta? Sulën? Prit kur t'na ke zënë në i pusi. Ti e një Sulën? Po, po. Ka filluar të rindërtohet. Por më kryesoria është se populli ndjen si diçka jashtëzakonshme po nis në jetën e tij. Po përmbyset një jetë dhe po fillon një jetë tjetër. Ec njerëz pa të lumë jemi ne që jetojmë në kohra të tilla. Dhe ne punonjësit e partisë kemi përgjegjësi të madhe për çdo hap që bëjmë. Ashtu është. Bota e vjetër duhet të vdesë. Dhe ne nuk duhet kemi pikë mëshirë për të. Sepse ajo nuk ka pasur kurrë mëshirë për Vegjelin.
ata na fërkojnë krahët. Disa duan t'i shpëtojnë të fortunës. Ja për shumë Lativ Bora thotë se të gjithë popullë shqiptar jemi të pasur dhe të varfër bashkë. Jo, kur jo, tatime do t'i paguajnë gjë në 100, sepse ato para që kanë ja kanë vjedhur popullit. Le t'ja kthejnë tani. Ose di popullës e të bënë me tafës. Sulu, është? Na ka zënë pritë, të tashu. Më falë, Sulu. Ama, unë më gërë me Jorgjin shëtë të tu. Si pëse? Beta të dere shpisë. Kush më le të futem brenda? Po unë të thashë do të bënojmë sa. Mirë më vëlla, mirë, po hajde gjë. E vetë fjalën me gruan time se. Mirë. Tri herë ka ngrohur gjellët deri tani, pesë herë më kanë nxjerrë në rrugë të të gëfoj. Mirë. Vi unë doja autokritik për para Jorgjis. Hajde shkojmë. Shkoni ju, unë nuk vi. I thashë edhe shokut Astrit. Pastaj sonte më takonte mua, po ti do lëmi shpejt. Kam ca punë për të bërë, pa do të vi edhe unë. Të morë, ma arrestoj këj muatën, s'ke që bënë. Shkoni ju, pa puna. Hajde, natë në mirë. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Goni, këtu qënë këti? Pse ka që vonë? Për mora unë të keqen, se u mërzi djali vetë. Mirë, mirë, hajde tani. Thuaj natë në mirë, nën kalirë dhe të të fatos. Natë në mirë. Natë në mirë. Natë në mirë, nën kalirë. Natë në mirë të keqen, nën... Natë në mirë. Në, në, natë në mirë. Natë në mirë, mërë. Ti e ngre, Goni? Po. Detyrat i bërë? Mhm. E po mirë, birë. O, babi, të të fatët do më bëjnë një palë qërape. Mirë, mirë, flitëni. Natë në mirë. Thank you.
Kemi ndonjë tjetër? Kadri fshatar që kërkon komandant. Mbase pse don me ju shokulati. Ka që një ngjesi pret për komandant, i lajmëroj se nuk vjen sot. Të mirë, le të hyj. Si urdhëm. Komandanti sot nuk vjen, prandaj do bisedosh me një shok tjetër. Ti e di, Magadir. Unë të thash, puna ime është për komandantin. Njësoj, Gjagja, njësoj. Edhe ky shoku nga të komandës është. Ti e di. Ah, halet e mia mos i paste dhe hasni. Nuk ka qenë Gjagja i kur në përzira, po halli thuaj që nuk bën. A që i preft kolera të ligjtë, e nuk në larë rehat, jo. Këtu? A ty, trokit edhe futu. Pa që rapën. Ti që me këtu e Latif. Po, të pjekje sëllë. Po si s'me vajti me ndërë mua shushën se në komandë është Latif Bora. Të pref që a kallë, mua sëllë. Bre, po ka shumë të rjetë buri në bleqerio, Latif. Ullu, ullu. Urdra? Ullu. Mos një paqa, dhe mos kjofshë. Mos besi gruar, zol. Thuaj qëfar hal i ke? Hal i ke që zol. A halët e mija që më marrë të lumi. Nuk po në lënë të hamë një kafshatë bukre hatë. Nuk po në lënë që i shofë të rëndia me gjësejtë. Ishte punën Saliu veti 7 më rëmë të kurët. Punën Saliu? A të më rafolë si që punën? Më erdi katili. Më mërtheu dhe më thadë shtërë konak. Rovolën të koka më banë të qeni. Qëfar do të bënja unë dhe qilimi? Në ngriu gjakull dhe nuk në lare hatë gjo zotë në litare pafsha. Po nga erdi dhe shta? Di unë më relativ gjani. Erdi dhe piu që i pashta ramëve. Mirë ato. Po me djallin qëpati. Qëpati që më nëziu faqe për të jetën, qëpati. Nuk më gopë fati lik me mu. Njëherë më nëziu faqe. Prap tani, pse more zot. Pse orë ti që jenë qëllë dhe i shef të gjitha. Ajde more thua qëfar kanë gjarë. Drejgjit të mori. Lidhi. Dhe më mori djali me vehte që e zënë që dënesat e një plaku e mos paftë ti të bardhë kurë në sy. O do të vijë me mua, tha, o ndryshe do t'ja hedhë trut në erë. Mbaj e dorën të ligot, asëp. Më mori djalin dhe më nëziu faqe. Si t'ja bëjt tani? Ku të vete? Ku të mbyte? Kur i ku nga ty nga jam bajti? Nga ana e pyjeve të Gjina Rukës. Të vej ushtëria tani, ati e zë kriminellin. Hamo relativ, pa më thua një fjallë. Se po mikën fiqiri që e presë përëndia judën. Mirë.
Shkodi pa e shojmë vetë në këtë punë. Ti e ditë ka qenë sonë. Mos më marr me qafë qeveria, se nuk kam çfarë të bëj fatin tim të zi. Do të më dënoj edhe më dënoj. Apo doni të myteni? Një tjeta, më rëshok. Një tjeta. Gëzua shemi se në herdër. Mos e kova që Andrea Gjarti. Po, si të them, nga japia, ajo Andrea Gjaro ja kështu si hunë, vjen o lakë dhe qime kuqë. Po, ele, ele. Vi me punë. E shikoj, e shikoj. Me makinë, u shtarë. Mos i një gjeshë o kuto të morë. A i vetë. I, ta marë, mira, ta marë. Vetëm një lu kam pakshë o kuto morë. Misë rarë. Ja, këtë e kemi si pun kolaçane. Që pyet, kolaçani thënë që se kolaçërisë mund të bësh dot. Po pse? A të pyet e myra, mo shoku të morë. Pa nuk është e se s'kemi gjyryk. Ka dy javë që më ngopi me lafe. Gjyryku do të vi nga Kuqova, më thonë. Ca thonë do vi nga Lushnja. Që deri mathu bë për një gjyryk. Nuk t'i thejmë këto që të mërzis, po. Ja, qaj më halet. Se të tëra do të bëjnë, edhe gjyriku do të vijë, por jemi shtëpia e re dhe i mbajnë në sytë nga dera. Këtu more shoku Regjo punohet apo qëfar është bërë? Se marrë do të me mëndë se si do të abim urën për 60 vjetet e ditë. Të siguroj unë asë për 60 vjetet e t'javë jo. Në kam bajtër kohë atërë, shoku të morë. Ka 7 ditje vetëm rrjedhë. Edhe kushte teknike nuk i kemi. Kushte teknike? Bje qi. Po, po. Edhe ne mbasi e kemi fajetë. Do që ti kumandar është mirë këto punë, shoku të morë, për jaj edhe që nuk dim. Po, nuk ka kushte teknike për puna, thënë. Edhe ne i lam fjetore punëtorë. Kush qenë këta që ju thanë se nuk ka kushte teknike? Po, tekniku, a gjem kasua. A i di më mirë të punë. Këti i thua shiti shoku Regjo? Pa mere lopatën edhe nisu në punë, hajt ti i pari. Shoku do më morë. Avokat leqet i bëjmë më vonë. Nisu të tash dhe leri latë. Dhe ato që thoni se punëtorët nuk punojnë, merini prapa. Ne kemi luftuar me Gjermanin në mes të plumbave. E nuk po puno kemi do se bjen dy pika shi. Rio Regjo, për kokën tënde aman. Komunisti bjen pozitat e njëmë. Mos të nxesh, shoku do morë. Nuk i kam hak të fjallë. Puna jonë, e imja, e jotja, e të gjithve tani ishtë atje. Te kura.
thua si shoku të mor, e me kënë të mbar. Po si e, djali si e ke. Mirë, more, Zalo, po ti si ke. Mirë, të ke qenë, Zalo, mirë, gjynati qajnë. Po ju, more, shoksieni. Mirë, mirë. Po në mbanë dreqë, rovi. Lere, lere. Unë bëllën brenda, në kalbi. Kemi ardhur për të punuar. Koha nuk po në mbanë. Por më ngjanë edhe jemi dorëzuar. Po shti besht e lanetisurës. Nuk po në mbanë të shkrit. Po po në mbanë komë të mbanë. Po në duhet ura vleza. I kemi dhenë fjallën komandantit se do të bëjmë për 68 ditë. Se ja, naftën e kemi në Kuqovë. E nafti duhet gjithë Shqipëris. Pa bereqeti duhet vije të shkoj. Pa materialet, qeresteja, një dynja punësh lidhen me urë. E pra, bet Shqipëria e re pa ura? Jo, vëzër, jo. Zbet. Urat na duhen një satë më parë. Prandaj nuk na ka hije të ngrem duart për pjetë pse bjen dy pikashim, ore shok. Kur në kurës. Por edhe me detyrim nuk qojmë njerin punë. Ju këtu jeni vullnetar dhe keni ardhur për një qëllim. Unë po ju them vetëm kaq. Troq mua beti. Punët i kemi keq. Prandaj, a i japim një sulm. Si partizanët. Si thoni? Shkojmë dhe ne.